85 vjeç, kam tulqyn orën 2, ora është 12, të 10 orën kam, kam bicikët, jam i sëmur me diabet e me zemër, kam 12 orë që rikëtu në raport. A ju kanë ofruar shërbim shëndetësor aty në aeroport, zotrim, në probleme shëndetësore që ju keni? Nuk marrin asë gjopë për sipër. Nuk marrin asë gjopë për sipër. Ju po vazhdoni të qëndroni në aeroport aktualisht? Në aeroport jemi, në aeroport i vetëm ne jemi, tjetë të s'ka një i fare, asë në asërën, asë në bëjnë asë gjopë. Nuk e dim se ku... Jo, nuk e dim se ku do shkojmë, se u po marrë nga lërgë të në raport. Ku do shkojmë unë të shkojmë? Me gjithë plakën të eme, unë 85, plakat 80, ku do shkojmë në të? Ku do shkojmë në të? Do të desim atë për jashtë? Është të bërë serioze situata në aeroportin e Milanos me pasagjerët shqiptarë që janë duke pritur për të nisur në Shqipëri që prej orës 16:50 minuta. Duhet theksuar edhe njëherë që Air Albania është një kompani me aksioner qeverin shqiptare, pra vetë qeveria shqiptare është aksioner e kësaj kompanie, dhe aksioner me shumicën e aksioneve është biznesmeni Sinan Idrizi, i cili duhet të marë përgjegjësinë në këtë rast dhe të japë një zgjidhje për qytetarët. Po, jemi drejt për së drejti. Sa është numri i qytetarëve që janë duke pritur aty aktualisht, zotri? Shumë, si që është avionin kërështu, sa me një avion, 200 vetë. Janë të gjithë për të udhëtuar nga Milano në Shqipëri, janë pasagjerë shqiptarë. Po, shqiptarë gjithë, po. Me fëmijë të vegjël, me pleqe, me gjithë llojet e moshave. Në e qartë. Ju personalisht po udhëtoni në Shqipëri, se keni një hall, keni punë, cilë është arsyeja udhëtimit nga Italia për në Shqipëri? Erdha me pa fëmijë këtu në Itali, do kthehem në Shqipëri. Tiranë. Ky është halli. O, mo, nuk na sa flasin mo, tash. Çe ka vënë? Ka plaka, nimë vëllai. Po shkam sa flas mo, vëllai, natën e mirë. Dizo.